Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se ardhët edhe këtë pasdite në Dita me ne, si gjithmonë në DTV Media. Sot e kam njoftuar shumë special fizioterapistin Arbër Smajli, i cili do të na flet për edukimin, parandalimin, po ashtu rekuperimin real në këtë fushë. Pra do të na flet për gjithë këto edhe do mundohemi të përtokojmë një farë në një emision. E kam kënaqësinë ta kem sot studio. Përshëndetje Arbër. Faleminderit shumë Adea. A mund të na tregu çka është fizioterapia? Fizioterapia është një profesion, faktikisht është në fushën e shëndetit, që bën rikthimin e lëvizjes, bën zvoglimin e dhimbjes dhe trajtimin dhe përmirësimin e shëndetit trupor. Faktikisht fizioterapia nuk mirret vetëm me trajtimin pas lëndimeve apo trajtimin pas një operimi. Fizioterapia hyn qysh kur trajtohet pacienti për mënyrës së edukimit pacientit, gjetjes së shkakut dhe trajtimit. Po ashtu tek fizioterapi do të thonë ndikon shumë pjesa që trajtimi duhet të jetë i personalizuar në bazë të kapacitetit të pacientit që ka. Po pikërisht çdo pacient ka përvojë ndryshe në këtë pjesë. Patjetër, problemin mundet me qenë ndryshe, mundet me pas sëmundje shoqëruese të cilat dallojnë prej tjerave dhe për atë arsye do të thonë duhet që të jetë një plan i personalizuar për secilin pacient. Cili është roli i fizioterapisë në jetën e përditshme? Roli i fizioterapisë në jetën e përditshme është një prej momentit kur është shumë i rëndësishëm, faktikisht prej momentit kur ne ulemi, kur ne punojmë gjatë profesionit dhe madje edhe kur flajmë, fizioterapia ka shumë rëndësi. Për shkak se shumë pacient mundën me pas dhimbje, ngërçe muskulare, tensione të muskujve dhe për këtë arsye ata nuk e dinë faktikisht që gjitha këto vijnë për shkak të zakoneve të përditshme që mundet me i pas. Dhe për këtë arsye fizioterapia hyn si një pjesë e rëndësishme në përditshmërisë tonë. Cilat janë ato problematikat më të shpeshta, të cilat i keni vrejtë ju kohëve të fundit gjatë punës? Problematikat më të shpeshta, të cilat janë dhimbjet muskulore, të pjesës cervikale për shembull, dhimbjet të qafës, pjesës lumbale, dhimbjet të poshtme të shpinës, që janë përgjithësi dhimbjet të cilat janë më shpeshti por faktikisht një ndër problemet më të shpeshta që hasim dhe studimet e fundit kanë treguar që ka një rritje tepër të madhe janë deformitetet e boshtit kurrizor tek adoleshentët. Sidomos skolioza, kifoza dhe lordoza janë të deformitetet të cilat janë më të shpeshta tek adoleshentët, që faktikisht vjen si pasojë e keq pozicionimit, përdorimit të telefonit dhe mënyra e trajtimit tyne është pak don ushtrime të cilat janë më specifike, don forcim të shpinës, mobilizime dhe një trajtim adekuat. Po ashtu kërkohet dhe të ketë një monitorim gjatë gjithë periudhës së adoleshencës. Po ndoshta është pjesa e lifestyle-it këtë farë mënyre dhe kërkon ku me ndryshu ndoshta edhe mënyrën se ç'është shëtrim, sepse mundemi pas ato sesionet e fizioterapisë, por me vazhdu me qëndru në atë mënyrë, për shembull, ndoshta gjithë progresin që po e bëjmë shumë më ngadalë se sa nëse kishum qenë ma strikt me vetën në atë aspekt. Po, skolioza zakonisht ndodh për shkak se gjatë pubertetit tek adoleshentët dhe ritmi i rritjes është shumë më i madh dhe ai ritmi, domethënë kockor dhe muskulor, dallon pak dhe për këtë arsye dhe është një ndër shkaqet që mundet me pas një adoleshent një skoliozë. Kjo është Pra ndoshta mundet me qenë është pra kjo smundje një problematike e cila mundet me evitu shumë lehtë. Faktikisht mundet me u evitu nëse trajtohet qysh herët. Nëse trajtohet më vonë, patjetër që fillon me pas një kompleksitet më të madh, trajtimi fillon me qenë më i gjatë dhe fillon domethënë me pas pak më problematike në momentin që trajtimi vonohet. Ç'është mundemi me gjetë kështu, ndoshta fazën fillestare, më spore që është mirë me trajtu skoliozën? Në bazë, ne si fizioterapist fillimisht e analizojmë tërë strukturën trupore dhe në bazë të analizës së trupit, përzom skoliozës, për shembull, është një deformitet në formë të shkronjës C. Dhe në bazë të matjeve të fizioterapisë që bëhen, atëherë ne e dimë sakt se sa shkallë është, sa është shkalla e deformitetit, sa ne mundemi me bë dhe sa mundemi ne me ndalu këtë deformitet.
A mundet mu vrejt ndoshta edhe nga prindrit e këtyre adoleshentëve? Në rastet, në momentin kur është më e theksuar vrejhet, por faktikisht ka skoliozë të cilën faktikisht nuk është se mundesh me dallu edhe shumë me sy. Duhet me bë matje profesionale që sjellin deri tek ajo. Po pikërisht ndoshta në këtë pjesë dhe ju duhet me qenë shumë më vigjilent dhe po ashtu, ndoshta shenjat e para janë dhimbja e shpinës, kështu që mundet me paraqitur paciente. Faktikisht adoleshentët japin dhimbje të shpinës, kanë probleme, kanë kufizim të lëvizshmërisë, edhe për këtë arsye vjen deri tek kontrolla që faktikisht duhet bëhet dhe fillimisht me teste specifike për deformitete. Po pikërisht ndoshta nëse ne e vizitojmë pra mjekun, ndoshta edhe mjekun e përgjithshëm, çdo 6 muaj më pas vetëm një kontroll me ditë se çka po ndodh me trupin tonë, atëherë mundet me na referu edhe te një fizioterapeut në kohën e duhur. Patjetër, specialistat, ortoped, po edhe doktor të përgjithshëm mundën me referu tek fizioterapisti për me vazhdu me trajtim duhur. Kur duhet një person marrë tek fizioterapeuti? Një person nuk duhet të vijë vetëm në momentin kur ka një dhimbje. Pacientat duhet vinë në momentin që ka një alarm, një shenjë, si që janë kufizim të lëvizshmërisë, kur ka një dhimbje, kur ka një ngërsh muskular, një tension, për këtë arsye nuk duhet të neglizhohet. Për shkak se gjithmonë trajtimi i vonuar gjithmonë kërkon edhe një kosto më të lartë, por faktikisht edhe trajtimi është me më shumë seanca. Jo, për sa kohë e kishte rekomanduar, ndoshta e përmend skoliozën, po fokusojmë aty pasi e kemi më të njohur. Për sa mundet mu trajtu, sa kohë mundet me marë, me trajtu skoliozën nëse e nxojnë kështu në fillim? Fillimisht, çdo patologji, çdo dhimbje, çdo sëmundje që mundet me pas, trajtohet, por ne nuk dim sakt seancat se sa ne mundemi për me arrit atë rezultat. Për shkak se është një gjithëpërfshirje rreth edukimit të pacientit, trajtimit të gjitha këto. Faktikisht në dhimbje muskulare ndikon një 4 deri në 5 seanca ndikojnë që me pas më pak dhimbje, kufizim të lëvizshmërisë me kanë mos me pas kufizim të lëvizshmërisë, por për çështjen e skoliozës është çështje që dhe për shumë probleme tjera, siç janë ortopedike, neurologjike, ndoshta duhet gjithë një monitorim për këtë lloj problemi. Dhe nuk mundemi me caktu me seanca. Faktikisht janë shumë të rëndësishme, por që gjithmonë varet prej problematikës që mundet me pas. Po, për afërsisht diku merr më gjatë, pra, sesa nëse e lojmë më vonë, ajo merr më gjatë më trajto. Patjetër. Gjithë fillimi i trajtimit hershëm është më i suksesshëm gjithmonë. Trajtimi i skoliozës trajtohet në shumë përqind të rasteve, domethënë trajtohet në mënyrë duhur, me pa dhimbje dhe që mos me pas nevojë për operime. A mundet më shëru plotësisht? Në disa raste kur ka ushtrime specifike, edhe mundet me u trajtu në mënyrën e duhur, patjetër që ajo dhe mundet me u trajtu edhe me pas sukses. Po pra, por në raste tjera, ndoshta a keni pasur raste kur është dashur mu rikthy një pacient, edhe pas disa seanca, ndoshta pas disa muajve është rikthy prapë për me mirëmbajt ndoshta çat mirëqenie. Po patjetër që problemet me skoliozë janë probleme të cilat duhet të monitorohen gjatë gjithë adoleshencës tina, por edhe gjatë gjithë jetës. Monitorohen edhe gjithmonë krijohen këshilla edukative për atë lloj pacienti që me pas një qasje sa më të mirë, trajtimi me qenë sa më efektiv. E përmendëm këtë dhimbjen, cili është gabimi më i madh që mund të më bëjë një pacient ose një person i caktuar kur ka dhimbje, por kur ka dhimbje, zakonisht problemi më i madh është kur dojnë me gjetë një zgjidhje sa më të shpejt për atë dhimbje, për shkak se trupi jonë është në atë formë i ndërtuar që dhimbja duhet të kalohet gradualisht. Dhe për këtë arsye dhe dhimbja nuk duhet që në momentin që ne kemi një pushim të gjatë, është një kundërindikacion për secilin problem, për shkak se gjithmonë aktiviteti fizik ndihmon. Është e rëndësishme që me pas një pushim të shkurtër, por jo një mos aktivitet fizik, ashtu të them, gjatë një pushim të gjatë. Përderisa janë kështu edhe seancat e fizioterapeutit aktive, a është e preferueshme ndoshta me pas edhe ecje apo ushtrime tjera një person? Patjetër që është e preferueshme aktiviteti fizik, çfarë do qoftë ai, çdo ditë.
pse jo, ushtrimet të rregullta, jo ushtrimet të cilat mundën me rëndu pacientin, gjithmonë këto bën me këshillën e fizioterapistit. A është normale me ndjetë dhimbje mas një seance të fizioterapisë? Po, faktikisht një dhimbje e lehtë mund të ndjehet pas një seance të fizioterapisë, por jo asesi një dhimbje agresive. Një dhimbje e fortë nuk duhet që të, për shkak se humb edhe besueshmërinë tek pacienti, por edhe trajtimi nuk është efektiv. Dhimbja duhet që të jetë një, varësisht prej teknikës, për shkak se ka teknika siç është dry needling, e cila është një teknikë që ne fillimisht e pyesim pacientin, a don me bë, është një teknikë nëpërmjet qelpërave që preket pika e dhimbjes, ajo trigger point, dhe mundet me pas dhimbje për 3 deri në 4 ditë. Dhe ne e paralajmërojmë pacientin. Po përndryshe, dhimbjet në trajtimet të terapisë manuale dhe teknikave të ndryshme, metodave të fizioterapisë nuk duhet të ketë dhimbje. Dhimbja duhet me qenë e tolerueshme, e pranueshme për pacientin, doza duhet me qenë e saktë dhe aq sa e pranon pacienti. Çfarë është gjëja më e rëndësishme tek ajo lidhja me pacientin? Gjithmonë është kuptimi i shkakut, pse ka ardhur, arsyet, ndoshta është edhe psikikisht e rënduar për ta, për shkak se ka pas një dhimbje gjatë gjithë kohës ose ndoshta përcjellën me vite ajo dhimbje, dhe ne është mirë me e kuptu pacientin, me e motivu që me pas një rezultat sa më të mirë gjithmonë të ai. A keni raste ku ndoshta pas shumë viteve një pacient ka ardhur, pas shumë viteve ndoshta ankesa të dhimbjeve të ndryshme, ka ardhur dhe kështu përfundimisht me jap fund asaj dhimbje me sesione fizioterapie? Patjetër. Ndodh ka ardhur me një ditë është plotësuar, nuk ka pas dhimbje, ndodh ka bërë disa seanca, është ndihma mirë, patjetër kjo plotësisht ndodh. E përmendëm edhe pjesën e shëndetit mendor pak a shumë këtu, sepse mundet me qenë pacienti pak i rënduar emocionalisht, duke marrë parasysh që është konstant në dhimbje. A ndihmon tek pjesa e shëndetit mendor fizioterapia kështu gjithsesi? Patjetër që ndihmon, për shkak se prej momentit kur largohet një dhimbje, ajo patjetër që ndihmon edhe në cilësinë e jetës dhe në mirësinë e jetës. Dhe ne kur bëjmë terapi, zakonisht është në studimet fundit, është treguar që niveli i kortizolit bie, është nivel i hormoni i kortizolit bie, që është nivel hormoni i stresit, që ndikon tepër shumë tek pacienti, qysh në shëndetin mendor dhe në trajtim. Tek shumë raste edhe unë kam po kështu për extra, gjithmonë e kemi ato suplementet tona, por a mund të këto suplemente ndryshme që na ndihmojnë, këto vitamina, a mund me zëvendësu fizioterapinë? Faktikisht, suplementet nuk munden me zëvendësu fizioterapinë, as fizioterapia nuk mundet me zëvendësu suplementet. Suplementet janë një nevojë, një shtesë ushqimore që ndikojnë shumë në rikuperim, në parandalim të lëndimeve, në trajtim dhe që faktikisht japën edhe ndihmojnë tepër shumë trajtimin. Varësisht prej cilës problem mundet me qenë, edhe cila vitamin apo suplement mundet me qenë më efektiv në atë lloj dhimbje. Për trajtimi e një dhimbje duket se është kështu goxha gjithëpërfshirës, kështu në gjitha fushat, atëherë ndryshon pak a shumë jeta e personit. Patjetër, trajtimet varet shumë prej problematikës, për shkak se gjithmonë mundet me pas një dhimbje kronike, një dhimbje akute, problemet neurologjike, probleme ortopedike, të cilat dallojnë prej njëra tjetrës. Dhe trajtimi patjetër që dallon. Pra, secili pacienti ka kështu unikat trajtimin? Patjetër, trajtim të personalizuar secili. Nëse don me qenë profesional sa më shumë me pacientin, patjetër që duhet me qenë një trajtim çdo ditë ose në çdo seancë me qenë pak më. Duke parë se është gjithë kjo punë, në fakt, pra e ka kështu shumë aspekte ndryshme, për juve është ngarkuese, ndoshta nëse keni ditë gjithë kështu full me pacienta, në fund ditës si ndini? Jo, faktikisht unë ndina tepër mirë kur arrit një rezultat i kënaqshëm tek pacienti. Gjithmonë çdo edhe në ndikim sa më i vogël që të ketë, unë ndina tepër mirë dhe kjo është një motiv shtesë për mua. Patjetër, kjo nuk është vetëm çështje të trajtimit, por është edhe çështje humane që faktikisht e bën edhe sa më të bukur këtë profesion. Dësha të fokusohemi te grup moshat në fakt, sepse përmendëm adoleshentët, por dësha të fokusohem edhe tek ndoshta fëmijët më të vegjël. Çka zakonisht për shembull cilat problematika mund me pas ose
si bëni ato trajtimet e tyre, kështu? Për shembull tek foshnjët mundet me qenë plexus brachial, mundet me qenë një torticollis, varësisht prej moshës që më ka foshnja për shembull, por gjatë rritjes së tij, domethënë më shumë të është vrejë kjo pjesa e deformitetit dhe bushit korrizor. Më pas është vrejt dhimbjet muskulore që mundën me pas, këto janë disa prej patologjive që mundën me shkaktu. Apo që shkaktuan faktikisht gjatë lindjes, apo dhe që mundën me qenë të fituara. Pra nëse kemi kësi problematika është që nga fëmija, a do të gjithmonë pastaj me qenë ndoshta shumë vigilent këtë pjesë? Faktikisht, kjo do të më rekomandu prej doktorit specialist, i cili është dhe në rekomandën që me arë të fizioterapisti, do të monitorohet dhe prej anës specialistit dhe prej anës tonë, që me kanë mënyra sa ma profesionale. Po, sepse ndoshta mund të më pasë komplikime nëse këto nuk trajtohen me kohë? Faktikisht po, mundën me shqas komplikime gjatë të jetës nëse nuk trajtohen qysh në fillim edhe me trajtim duhur. A mundet kjo ndoshta më shku me qenë dhe fatale? Fatale, nuk them, nuk e di, se varet prej problematikës që mundet me pas pacienti, kështu që në varet këtë prej problematikës që mundet me pas. Por jo aq e rrezikshme. Po, okej. Në rregull, do me thonë, po do të jenë gjithë vigjilent edhe gjithë kujdesshëm për shkak se cilësia e jetës humbet dhe mirëqenia dhe faktikisht kjo është që na duhet gjatë të jetës. Ndoshta te kjo pjesa dhe prindrit janë ata të cilët e kanë, si me thonë, kështu mas shumë të gojle. Tek edukimi i një pacienti, zakonisht gjithë edukohet jo vetëm pacienti, por edukohet edhe familjarët e tij që me ndihmu në atë lloj shkaq, në atë lloj problem që ka ndodhur. Dhe patjetër që është shumë e rëndësishme edukimi i pacientëve tek foshnjët sidomos, se si me flejt, si me qëndru, si me zbrit, si me ullë, të me thonë si me ngjit shkallëve, kështu me radhë, janë disa problematika që mundën me i hasë prindrit, e që faktikisht me ndihmën tonë me jepim dhe këshilla profesionale për me ndiku sa ma mirë tek fëmija apo foshnja. E po tek grup moshat më të vjetra? Tek grup moshat më të vjetra, zakonisht kanë probleme të tipeve të neurologjike, paraplegji ndryshme, kanë herni diskale, të cilën kanë mujt me pru, dhe po ashtu trajtimi i tyre është më trajtim specifik për shkak të sëmundjeve të shoqërueshme që mundën me i pas. Kështu trajtimi i tyre duhet me qenë shumë të saktë, shumë trajtim duhur, një trajtim që nuk ka dhimbje dhe që me pas sa më shumë efekte pacienti. A mundet me ndiku ndoshta këtu sëmundjet që janë më të shpeshta, tek moshuarit, tensioni, sheqeri, këto tek patjetër që të gjitha ndikojnë në trajtim, mundet me pas një sëmundje reumatizmale që faktikisht duhet me qenë shumë e kujdesshme trajtimi i tij. Pse pikërisht? Çka mundet me pengu kështu? Po faktikisht është rritet shkolla e osteoporozës, në qysh prej 40-50 vjeç, edhe është kocka është fillimisht edhe më e ndjeshme. Dhe në momentin që ne bëjmë një presion më të madh, ne kemi shans edhe me bë një frakturë. Kështu është e kujdesshme, gjithmonë duhet me u konsultu, duhet me marrë një anamnezë të saktë të pacientit, se çfarë problemi ka, ndikimet e tij dhe që me gjetë një trajtim sa më duhur. Ndoshta edhe në kësi rast, mundemi po kështu edhe historinë e familjes, çka ndoshta ndonjë sëmundje që mundet me qenë edhe trashëguese, sepse këto do të me analizu në çdo aspekt, kështu. Patjetër, gjitha teknikat e fizioterapisë e dojnë që me ditë se a ke pas ndonjë lëndim më herët, a ke pas ndonjë operim më herët, paka shumë një anamnezë të theksuar të mirë që me pas trajtimin sa më duhur. Për shkak se ne mendojmë që ndoshta kemi një trajtim tepër pozitiv edhe efektiv, por faktikisht në anën e kundërt jemi tu bën një dëm te pacienti, kështu që duhet me ditë sakt se ka pas probleme më herët, operimet, lëndimet që ka mujt me pas, profesioni është shumë i rëndësishëm, rentgen thjesht nëse ka qenë një rentgen në të kaluarën dhe tash me po se sa të me thonë ka progredu ajo dhimbje, ajo lëndim apo diçka tjetër, kjo. Po edhe pjesa operimeve, kështu mundi përshtypje se atë janë ato operime, ndoshta cilët mujnë me ndiku tek pjesa e fizioterapisë?
jenë operimet shumëta, sidomos tek sportistat, pjesa e lëndimeve të ligamentit, këpuqjes së ligamentit, minisjeve të qara, pasane dhe këpuqjet e tetive së akilit, janë disa këto raste që janë më shumti, që faktikisht lypin edhe një kohë gjatë trajtimit për me kthy në sukses. Po pra, dhe po besoj edhe mënyra e trajtimit, pastaj do të më qenë Patjetër që do të ma e lehtë, ma kështu. E veçantë faktikisht për trajtimeve tjera, për shkak se kemi të bëjmë me një sportist, kemi të bëjmë me një person që është aktiv fizikisht, por duhet gjithsesi që nëse një pacient, pezom një sportist, ka pas një lëndim, ai nuk duhet me pas një pushim të gjatë. Për shkak se kjo ndikon në karrierë dhe ndikon që me u rikthy në lojë dhe në sport. Po, sepse koha, kështu sidomos në sport është shumë e artë, sepse i kemi ato vitet, ndërsa kryesorës që gjithmonë do të më jap shumë fokus sportit, pastaj edhe vinë të këto lëndimet që mund me konë pak të pa evitueshme në disa raste, me vërtet. Desha më fokusu tek rrugtimi juaj personal si fizioterapeut. Ka fillu dëshira, inspirimi, atë ka shty, ai kush atë ka thonë? Ai ke zgjedh vetë. Ja, kom zgjedh vetë. Faktikisht unë jam qenë prej moshës 5 vjeçare, jam qenë basketbollist, kam luajtur për Prishtinën e re dhe kam luajtur edhe për klubin basketbollistik Trepça. Dhe pas disa lëndimeve që i kam përjetuar vetë si një sportist, kam shku edhe kam pa se si bëhet trajtimi fizioterapeutik. Dhe kjo më ka shty që me fillu profesionin e fizioterapisë, qysh prej shkollës të mesme, më pas me bachelor dhe tash me master, që besoj shumë shpejt do të filloj edhe me PhD. Pra që nga shkolla e mesme jeni drejtuar në këtë pjesë? Patjetër, dhe më ka pëlqyer shumë pjesa që mirëme me sportist, mirëme me persona të më shumë dhe gjitha problemet që me i pas. Edhe është formë aktive që ne me unë mirë me pacientin. A mund është me nga të regu ato dallimet që i ke pas prej, do më thonë studimit të saj fushë, që nga shkolla e mesme deri tash edhe masterin? Faktikisht në shkollën e mesme ka pas një bazë të fizioterapisë, në bachelor kanë qenë më të avancuar pjesa e teknikave, metodave të ndryshme të fizioterapisë dhe në master jam ditë për mirë për shkak se jam mirë gjithmonë me studimet fundit, ka ndikuar shumë kjo që me qenë edhe më profesional edhe me ndiku në profesionin tim si fizioterapist, për shkak se gjithmonë jam mirë me literaturën shkencore që ka pas, që me qenë gjithmonë që me qenë më efekt trajtimi. Pra, pjesa ma e vështirë, po më duket se pas ka qenë fakulteti. Nuk ka pas vështirë asnjëna, po okej. Ma ngarkumja. Ma ngarkume, po, patjetër. Ka pas më shumë lëndë, më shumë, por prapë nuk ka qenë ngarkesë. Ka qenë kënaqësi që jo mirë me këtë profesion edhe mirëm edhe sot. A ke ndonjë kujtim kështu që mundesh me na tregu, që të kujto për shembull prej studimeve, diçka argëtuese apo diçka që me të vërtetë të kalon ndresa ose ndonjë provim që ndonjë profesor që me të vërtetë kështu gjithmonë e kemi një profesor që shumë na ka ngarku me literaturë. Jo faktikisht, për shkak se qysh jam qenë i përgatitur prej shkollës mesme për me hyrë në fakultet, dhe ajo pjesa e anatomisë për mua ka qenë shumë e njohur te unë. Edhe faktikisht nuk e kom pas një problem të çështja e fakultetit, përndryshe dhe masteri më ka shku shumë mirë, për atë arsye më ka lindë dëshira që me vazhdu edhe PhD-n tash ndërkohë. Po tash vetë... Besoj se do jemi kandidati. Duke marrë parasysh se qysh ka shku deri tash edhe nuk jeni ndalë, nëse nuk të ishit fizioterapeut, ndoshta cilën fushë kishte qenë, ndoshta ose jo fare në fushë mjekësisë, por ndonjë profesion i cili do të ishte kështu prej zemrës. Unë besoj që me sportist isha mirë, gjithsesi, ndonjë edukim fizik apo diçka një trajner personal apo kështu, gjithmonë lidhje me trajtimet e pacientëve ose me çështjen fizike, të aktivitetit fizik, të shëndetit, gjitha këto. Patjetër që ishin kanë pjesë pandashme e jetës tënde. Rregull, atëherë ne vetëm po presim kur ta regjistrojsh ti PhD-n, të shohim çka ka të ardhur për ty. Patjetër. Besoj që do të jetë një kënaqësi e madhe edhe për mua,
po edhe në përgjithësi edhe për përgjithësi për të gjithë. A mendoni se këtë profesion keni ndoshta mi pëlqy edhe ndoshta fëmijëve tunë të ardhmen, a ka me qenë kjo diçka trashëguese? Nuk është se e kom mendu këtë pjesë. Nuk e kom mendu, besoj se Se kur e kemi një doktor në shpre, atëherë gjithmonë diçka ka mu lidhë. Besoj se do të ndikoj, po faktikisht nuk është se e mendoj këtë pjesë, ose kom mendu ndonjëherë. Kjo ka mirë me mendu. Po, okej, tash të thonë e more idenë, do të janis me mendu edhe për ato sene. Faleminderit njëherë që ke gjetë kohë me u arë sot këto dhe me diskutu gjithë to. Faleminderit shumë prej teje për ftesë. Dashur shikues, kaq kishim për sot, mos harroni të riktheheni nga hëna në të premten nga ora 17 dhe deri në takimin e radhës, mirupafshim.